Ish-ministri Brendshem Saimir Tahiri e quan presion ndaj gjykatës deklaratën Ambasades Amerikane që e cilsoi si shkurajues dënimin e tij. Ai tha se në betejën për drejtesi është i vetëm përballë të gjithëve, por nuk kishte mesazhe të koduara. Denohen me nga një vit shërbim prove, 8 persona të arrestuar gjatë protestës së dhunshme kundër vendosjes pagesës në rrugën e Kombit. Avokatët mbrojtës thonë se do të apelojnë, ndërsa Partia Demokratike e quan dënimin si politik. Ania luftarake shqiptare Oriku shpëton 111 emigrantë që rrezikonin mbytyje në detin e Gje. Emigrantët nga Siria, Iraku dhe Palestina lundronin me 2 gomone dhe një skaf mes ujrave të Turqisë dhe Greqisë. %36% e nxënësve të arsimit parauniversitar kanë rënë pre e dhunës në shkolla. Një raport i oficerëve të sigurisë tregon se nga marsi në korrik janë raportuar 256 situata problematike të ndodhura në klasa dhe oborret e shkollave. Arrin kulmin tensionet mes Shteteve të Bashkuara dhe Iranit pas vendimit presidentit Trump për të dërguar trupa ushtarake në Arabinë Saudite. Teherani tha se do të sulmoj çdo që do të tentojë të kalojë kufirin. Ju përshëndes të gjithëve, mirë se vini në TV Klan. Ky është edicioni lajmeve të orës 15:30. Do të njemi me informacionet më kryesore deri në këto momente. Ministri Brendshem Saimir Tahiri thotë se deklaratat e ambasadave ishin presion për gjykatën. Duke komentuar sa kaq vendimin e dhënë nga gjykata e krimeve të rënda, Tahiri tha se është i vetëm kundër të gjithëve dhe se nuk kishte mesazhe të koduara. Drejtësim po e përballoj i vetëm përballë të gjithëve. Ky është mesazhi që zgjodhi t'i japë ish-ministri Brendshem Saimir Tahiri në daljen e paralajmëruar për mediat, pas vendimit gjykatës krimeve të rënda që e dënoi me 3 vjet e 4 muaj shërbim prove për shpërdorim detyre. Edhe pse quant padrejt dhe thotë se nuk do ta komentojë këtë vendim pa lexuar argumentat e 3 gjyqtarëve, Tahiri sjell shembujt e paraardhësve që kanë abuzuar me detyrën sipas tij dhe nuk janë hetuar asnjëherë. Një ministri Brendshem kur vran 4 qytetarë nuk u akuzua për shpërdorim detyre. Dhe as kryeministri i asaj kohe, kur tha se Lazaratin e lash aty të mbillej se kjo ishte politika ime. As ministri i mbrojtjes nuk u akuzua për shpërdorim detyre kur la 28 vet të vrarë në Gërdec. Edhe pse tentoi të shmang disa herë komentet mbi deklaratën e Ambasades Amerikane që e quante shkurajues dënimin e tij, ish-ministri tha në fund konferencës se ajo deklaratë ishte një presion i hapur ndaj gjyqtarëve. Dekurajuse edhe për mua që i dëgjova ato deklaratë. E nuk besoj ndodh dhe në Amerikë që një ambasadë flet mbi një vendim gjykate. E nuk besoj mund të ekzistojë ndonjë presion më i madh mbi gjyqtarët se sa ky. Është i bindur se betejë kundër tij ka nisur kur ai nisi betejën me kanabisin. Unë bëra dhe gabimin më të madh, që e thash publikisht se në cilën përmasë mbillej kanabisi në Shqipëri. Duke e ditur shumë mirë se sa më shumë ta luftoja në çdo cep, aq më shumë gabimisht do mendoj se o bobo, nga doli gjithë kjo. Pse unë mboll tani, jo aty ka qenë. Po a është ndikuar gjykata në vendimin e saj për shkak të kërcënimeve që Saimir Tahiri po i bën kryeministrit, për çka ai mund të ketë dieni gjatë punës si ministër, siç pretendon opozita? Dhe nuk hyte njerëzit që mbaj letra në xhep për të kërcënuar këdo. Është fyese për mua të mendoni që po e çaj rrugën time drejt të vërtetës, duke kërcënuar njerëz lart e poshtë. Duket sikur ju mendoni që ata e kanë bërë aq balt sa mund të kërcënohen prej meje. E kanë bërë vërtet kaq balt sa të jenë të kërcënueshëm? Unë s'e di kështu. Nuk pranoi të komentoj faktin se pasardhësi i Fatmir Xhafaj kishte përdorur opsionin e pëlqimit në rrjetet sociale për deklaratën e ambasadorit britanik, por e bëri të qartë se i njeh mirë të gjithë njerëzit e partisë së tij. Kam përshtypjen ka tjetër ekip që merret me likes and shares. Do vi dita që unë të kem një përgjigje për gjitha këto, po të ishe bindur që unë e di shumë mirë kë kam rrotull. Të njëjtën shmangje bën dhe kur pyetet për mungesën e një komenti apo mesazhi nga kryeministri pas vendimit të gjykatës. Keni marrë ju një mesazh nga ai, kam fjalën. Fare dhe rrugës drejtësisë i shkoj i vetëm përpara. Pjesë e vendimit të gjykatës krimeve të rënda është dhe mosushtrimi i funksioneve publike për 3 vjet. Por rikthimi në politik apo qoftë në partinë që e bëri ministrin më jetë gjatë të Brendshëm, duket se i intereson shumë pak. Çdo bëj me karrierën time dhe me jetën time, këtë nuk e ka në dorë as partia, as cili do individ brenda asaj partie. Më vlen më shumë drejtësia
se sa partia, pa diskutim. Më keni trembur sa herë më keni pyetur, a do bësh kurban, as do bësh kurban. Kurban nuk do të thotë shkosh në burg. Kurban do të thotë mos jesh i lirë. Dhe unë garantoj që ka pasur dhe ka në parlament, jashtë parlamentit, në qeveri, jashtë qeverie, në politik, njerëz që janë kurban, se nuk janë të lirë të mendojnë, po nuk u thanë çat mendojnë. Saimir Tahiri përsëriti se do të apeloj vendimin e gjykatës, pasi për të ky është vetëm stacioni i parë i betejës së tij me sistemin e drejtësisë. Pas Tahirit ka reaguar sërish Partia Demokratike, ndjekim ish deputetin Enkeli Delibeaj. Saimir Tahiri nuk do të bëjë asnjë ditë burg, sepse me Edi Ramën në krye qeverisë, drejtësia ka dy standarde. Saimir Tahiri në liri, ndërsa shqiptarët e zakonshëm në burg. Me Edi Ramën nuk ka drejtësi të barabartë për gjithë. Ai do të vazhdojë të vendosë drejtësinë në shërbim politikanëve të korruptuar e të lidhur me krimin, si Saimir Tahiri me shok, në shërbim të trafikantëve të drogës dhe krimit organizuar. Gjykata e krimeve të rënda ka lënë sot në burg Arbor Çekaj, një arrestuar për sasinë e 613 kg kokainë të kapur në kontenerin në banane të porositur në Kolumbi. Çekaj ka mohuar akuzat dhe ka kërkuar përpastoj një masë më të lehtë, por gjykata nuk e ka marrë parasysh. Arbor Çekaj i arrestuar për sasin prej 613 kg kokainë e ka pritur i buzëqeshur vendimin e gjykatës që e la në burg deri në përfundim të hetimeve. Vetëm 2 ditë pas ekstradimit nga Gjermania, Çekaj u njoh me masën e sigurisë në gjykatën e krimeve të rënda. Ai u arrestua në Frankfurt në maj të vitit të kaluar, pasi prokuroria e krimeve të rënda e akuzon për trafikim të lëndëve narkotike dhe grup të strukturuar kriminal. Çekaj përmes avokatit të tij mbrojtës ka mohuar akuzat dhe kërkoi një masë më të lehtë sigurie se ajo me burg. Gjatë seancës, pala mbrojtëse pretendoi se operacioni për kapjen e kokainës në shkurt të 2018-s është kryer qëllimisht për të prishur provat. Policia dhe prokuroria nuk duhet të kishin ndërprerë operacionin në mes. Konteneri duhet ishte kontrolluar kur të dilte nga magazina. Arbor Çekaj kishte porositur banane, të cilat janë certifikuar nga firma kolumbiane si të pastra, pa asnjë përbërje narkotikësh. Për sasin prej 613 kg kokainë, janë arrestuar edhe shoferi i kamionit që transportonte kontenjerin me banane, Armando Pezaku, dhe menaxheri i firmës Arbri Garden, Donaldo Lushaj. Këta të fundit kanë mohuar të kenë patur dieni për sasinë e drogës, por vazhdojnë të jetohen në masën e arrestit në burg. Gjykata e Kukësit ka dënuar me nga 1 vit shërbim prove 8 personat arrestuar në protestën e rrugës së Kombit. Ata kanë kërkuar pafajësi para trupit gjykues, duke u shprehur se çështjen do ta apelojnë. Pas disa seancave maraton prej më shumë se 1 viti e gjysmë, gjykata e Kukësit ka dënuar me 6 muaj burgim të konvertuar në periudhë prove 1 vit, 8 prej protestuesve kundër taksës në rrugën e Kombit. Ata u akuzuan nga prokuroria për veprën penale të shkatrimit të pronës dhe kundërshtimit të punonjësit të policisë së rendit publik. Pas këtij vendimi ka reaguar edhe kreu i Partisë Demokratike në Kukës. Këta persona të cilët përveç se kanë kërkuar të drejtën e tyre ligjore për lëvizjen e lirë, nuk kanë kryer asnjë krim. Këta janë të dënuar pa asnjë provë, pa asnjë fakt, pa asnjë dëshmitar. Protestuesit nuk e pranojnë këtë vendim të gjykatës së Kukësit dhe do të apelojnë ato në gjykatën e apelit në Shkodër duke pretenduar pafajësi. Në 31 mars të vitit të kaluar, qytetarët e Kukësit dolën në protestë kundër pagesës 5 euro për kalim në rrugën e Kombit, protestë që doli jashtë kontrollit kur protestuesit sulmuan dhe shkatruan vend pagesën. Në qershor të vitit të kaluar, gjykata e Kukësit shpalli fajtor dhe 25 protestues të akuzuar për dëmtimin e pikës së pagesës. Ania shqiptare Oriku ka shpëtuar 111 emigrantë nga Siria, Iraku dhe Palestina. Emigrantët u janë dorëzuar autoriteteve turke. Ky është momenti kur Ania shqiptare Oriku dhe ekuipazhi i saj shpëtuan 111 emigrantë sirian, iraken dhe palestinez. Emigrantët të cilët lundronin në 2 gomone dhe një skaf janë shpëtuar brenda pak orësh gjatë mbrëmjes së dieshme në ujërat mes Turqisë dhe Greqisë. Pas operacionit ata u dorëzuan në rojës bregdetare turke. Ka qenë ministri e mbrojtjes Olta Xhaçka e cila ka dhënë lajmin për operacionin e shpëtimit të forcës detare shqiptare me mision në detin e Gje. Kjo nuk është hera e parë që anijet shqiptare shpëtojnë emigrantë të huaj në misionin e tyre. Vetëm pak ditë më parë Ania Oriku ndaloi 4 gomone të ndryshme me rreth 140 emigran afgan dhe sirian në bord.
Muajt e fundit është vënë re një fluks në rritje i emigrantëve nga lindja e mesme, për shkak të kohës favorizuese në det. Edhe në brigjet e Lampedusës në Itali kanë qenë të shpeshta zbarkimet e emigrantëve. Për të gjithë ata që kanë bërë plane, Shtatori rezervon një mot të paqëndrueshëm. Sinoptikanët të thonë se nuk do të mungojnë reshjet e shiut dhe stuhit, por gjithsesi muaji do të mbyllet me temperaturat larta. Rebeshe shiu dhe stuhi pritet të sjellë kjo e martë thuajse në të gjithë territorin e vendit. Mbrëmja e së hënës dhe dita e martë të jetë me rebeshe shiu her pas here në formë shtrëngatash, nuk përjashtohet edhe mundësia e rebesheve her pas here edhe të shoqëruar me stuhi afat shkurtra ere, era do jetë problematike sidomos në zonat bregdetare. Por këto kushte të motit nuk do të zgjasin shumë, pasi dielli do të rikthehet sërish duke e bërë motin të favorshëm edhe për plazh. Duke filluar që nga dita e mërkurë dhe deri në fund të muajit, ne sërish do të kemi rritje të lehtë dhe graduale të temperaturave, duke bërë që termometri të ngjitet deri në vlerën 32 gradë. Shtatori deri në përfundim të tij do të jetë i ngrohtë dhe me temperatura më të larta se mesatarja shumëvjeçare e tij. Shtatori dhe jo vetëm, edhe tetori edhe muaji nëntor të jenë më të ngrohtë se sa normali. Parashikohet që edhe në muajin tetor të kemi më shumë ditë me diell dhe me temperatura të larta dhe shumë pak ditë tipike vjeshtore. Sinoptikanët i cilësojnë këto luhatje të motit jo normale dhe as pak temperatura të stinës. Arrin kulmin tensionet mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Iranit pas vendimit të presidentit Donald Trump për të dërguar trupa ushtarake në Arabinë Saudite. Teherani ndërkohë deklaron se do të sulmojë çdo që do të tentojë të kalojë kufirin. Lufte në lindjen e mesme. Shkak është bërë vendimi i presidentit amerikan Donald Trump për të dërguar trupa ushtarake në Arabinë Saudite pas sulmeve ndaj rafinerive të naftës javën e kaluar. Shtetet e Bashkuara kanë shprehur dyshimet e tyre se sulmet ishin organizuar nga Irani. Kreu i Pentagonit Mark Esper tha se vendimi për të dërguar trupa ushtarake në rajonin e Gjirit u miratua nga kreu i Shtëpisë së Bardhë pas kërkesës për mbështetje nga ana e qeverisë së Riadit. Por ky vendim ka shkaktuar një përgjigje të fortë nga Irani. Komandanti i Gardës Revolucionare iraniane Hossein Salami tha se ushtria do t'i përgjigjet çdo kërcënimi të kujdo që kërkon të kthejë Iranin në një fushë beteje. Nëse dikush hyn në Iran, do ta godasim. Nëse dikush përpiqet të kalojë kufirin, do ta godasim, janë fjalët e kreut të ushtrisë iraniane. Deklaratat e forta dhe frika e nisjes së një lufte mes Shteteve të Bashkuara dhe Iranit kanë bërë që prodhimi i naftës të përgjysmohet. Shtetet e Bashkuara hodhën në qarkullim sasi nga rezerva federale. Shtetet e Bashkuara kanë filluar dhe një tjetër valë sanksionesh ndaj Teheranit, që Trump i quajti më të ashprat që mund të jenë vënë ndonjëherë në një vendi. Parisi është përfshirë sërish nga protestat e legëve të verdh. Kësaj radhe ata kanë protestuar për ndryshimet klimatike, por janë përplasur me policinë e cila ka përdorur gaz lotësiellës dhe ka shoqëruar mbi 100 persona. Rikthehet duna në rrugët e Parisit. Mbi 100 manifestues janë arrestuar në kryeqytetin francez në rikthimin e protestave të jelekëve të verdh. Forcat e sigurisë kishin angazhuar më shumë se 7.000 polic për shkak të informacioneve se protesta do të ishte e dhunshme. Jelekët e verdh ju rikthyen protestave në një tubim që kishte në qendër ndryshimet klimatike. Shumica e protestuesve mbanin maska në fytyrë për të mos u identifikuar. Policia, e cila edhe në të kaluarën është akuzuar për përdorim të tepruar të dhunës, përdori gazin lotësiellës dhe shkopin të gomës për të shpërndar turmat që tentuan të afroheshin zonave të ndaluara në Champs-Élysées. Protesta e jelekëve të verdh nisi nëntorin e vitit të kaluar për shkak të rritjes së çmimit të karburantit. Ato u shndërruan në protesta të përjavshme deri në pranverë. Protestuesit e kanë akuzuar presidentin Emmanuel Macron se ishte jashtë realitetit dhe se po përdorte dhunën për të shtypur protestat. Zemërimi i tyre u rrit pasi Macron i cilësoi jelekët e verdh destruktiv dhe të dhunshëm. Përpara protestës së fundit, Macron tha se mbështeste ata që protestojnë paqësisht. Sa ka që edhe Egjipti është përfshirë nga protesta masive kundër presidentit Al-Sisi që po qeverisë vendin, ata akuzojnë qeverinë për korrupsion dhe shpenzime luksi, teksa më shumë se gjysma e popullsisë jeton në varfëri të plotë. Policia përdori gazin lotësiellës për të shpërndarë një protestë masive në rrugët e Kairos kundër presidentit të vendit Abdul Fattah al-Sisi, që qeveris vendin nga viti 2014. Qindra protestues kërkuan largimin e presidentit nga sheshi Tahrir, i njohur për revolucionin egjiptian të 2011-s.
por tubime pati edhe në qytete të tjera të vendit. Protestuesit akuzojnë qeverinë për përfshirjen në afera korruptive. Të paktën 5 persona janë arrestuar sipas agjencive të lajmeve. Qeveria akuzohet për shpenzime luksi dhe shpërdorime të parave publike, ndërsa gjysma e popullsisë jeton në varfëri të plot. Vetë presidenti i quajti akuzat gënjeshtra dhe shpifje. Në 2013 Al-Sisi drejtoi ushtrinë në rrëzimin e presidentit të parë të zgjedhur në mënyrë demokratike, Mohamed Morsi. Nga ajo kohë ai ka goditur të gjitha organizatat për të drejtat e njerëzit. Në prill ai arriti të miratojë ndryshimet kushtetuese që i zgjasin mandatin deri në vitin 2030, ndërsa zgjedhjet presidenciale i fitoi me 97% të votave, pa pasur një rival serioz përballë. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona, vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur. Një raport i bërë nga oficerët e sigurisë tregon të dhëna shqetësuese sa i përket dhunës në shkolla. 36% e nxënësve kanë rënë pre dhunës apo bullizmit në klasa apo obore. 36% e nxënësve kanë rënë pre dhunës fizike në shkolla. Shifrat shqetësuese bëhen të ditura nga raporti i oficerëve të sigurisë, që vetëm për periudhën mars-korrik 2019 kanë raportuar mbi 265 situata problematike. Sipas këtij raporti, në 25% të rasteve mjedisi ku ushtrohet dhuna dhe bullizmi është oborri i shkollës, ndërkohë që në 28% të rasteve dhuna ndodh brenda klasave. Në pjesën më të madhe dhunuesit janë vetë nxënësit. Qyteti i Tiranës ka numrin më të lartë të raportimeve me 57 të tilla, ndërsa pjesa më e madhe e incidenteve, rreth 45.8%, ka ndodhur në muajin maj. Sipas të dhënave nga Policia e Tiranës, në vitin 2018 ka pasur 35 denoncime për dhunë apo konflikte në institucionet arsimore parauniversitare. 30 raste janë evidentuar në shkollat e mesme të qarkut Tiranë, ndërsa 5 raste janë evidentuar në shkollat nënvjeçare të qarkut. 14 deri 17 vjeç është grup mosha e përfshirë në dhunë apo konflikt. Në inaugurimin e një kopshti të ri në Vaçar, kryetari i Bashkisë së Tiranës Erion Veliaj tha se investimet po shtrihen edhe në zonat rurale. Infrastruktura e kopshteve dhe çerdheve në zonat rurale do të jetë në vëmendjen e kryebashkiakut Veliaj në këtë mandat të dytë. Investimi i radhës ishte kopshti i Vaçarit, që do t'ju shërbej 60 fëmijëve të zonës. Mund të ishte në blok apo në Kodër Kamës ku mbaron kopshti. Në fakt jemi në Vaçar dhe sinjalizon një fillim të ri të punës për kopshtet dhe çerdhe në zonat rurale. Ndaj e gjithë dëshira jonë është që në këtë mandat të dytë të fokusojmë më shumë shërbime në fshat. Transformimi i mjediseve që frekuentojnë të vegjëlit, sipas kryebashkiakut, ka rritur edhe kërkesën për regjistrime. Do të thotë që aq shumë kanë besim njerëzit te kopshtet dhe çerdhet publike, saqë dhe ata që i kanë mundësit, edhe ata që kanë punë të mira apo punojnë për organizata ndërkombëtare apo për ambasada, edhe për ata që ndoshta i kanë pasur përpara në privat, arsye pse kërkojnë të çojnë shtetër se janë bërë kushtet e mira. Veliaj theksoi se çerdhet, kopshtet dhe shkollat janë edhe hapësira komunitare, ku të rinjt mësojnë si të jetojnë në komunitet, ndërsa siguroi se investimet të tilla do të shtrihen në të gjitha fshatrat. Akuza në drejtim të kryetarit të Bashkisë së Tiranës Erion Veliaj ka bërë sërish Partia Demokratike. Selia Blu thotë se Veliaj gënjen për cilësinë e ujit të pishëm në Tiranë, i cili vjen i ndotur dhe rrezikon shëndetin e qytetarëve. Demokratët thonë se arsyeja e mungesës së ujit, edhe pse kryeqytetasit e paguajnë më shtrenjtë se kushdo në Shqipëri, është vjedhja nga ata që drejtojnë Tiranën. Në ditën ndërkombëtare të pastrimit, ministri Blendi Klosi është bashkuar nismës së institucioneve dhe qytetarëve të Beratit. Ai tha se shumë shpejt do të jepet një zgjidhje landfillit të këtij qyteti. Berati do të ketë një sistem të ri menaxhimi të mbetjeve urbane, duke i dhënë zgjidhje përfundimtare problemit të landfillit. Institucionet dhe qytetarët e Beratit ndërmorën një aksion pastrimi, pjesë të cilit u bë edhe ministri i mjedisit dhe turizmit Blendi Klosi. Tashmë jemi në fazën e fundit një projekti tjetër me kooperacionin zviceran për të bërë një ndërhyrje të madhe në landfillin
e Beratit, i cili është një gangren 30 vjeçare e këtij qyteti, që natyrisht nuk është zgjidhja e fundit, por është një zgjidhje e domosdoshme për të krijuar disa standarde. Duke ju referuar nismës qesja e fundit, ministri Klosi u shpreh për masa drastike. Ministri Klosi përsëriti thirrjen e tij për të gjithë qytetarët që t'i bashkohen nismës. Shkojmë në Maqedoninë e Veriut, aty ku po diskutohet që mali i Sharit të kthehet në park kombëtar. Zyrtarët thonë se kjo është jetike për banorët. Kronikën e ka përgatitur kolegët e Klan Maqedonisë. Promovimi i bukurive natyrore si vlerë ekologjike evropiane dhe dhënia e mbështetjes për shpalljen e malit Shar si park nacional ishte aktiviteti i radhës i Sekretariatit për Çështje Evropiane në kuadër të fushatës Bashk Drejtyjeve. S'mund të ketë antarësim në Bashkimin Evropian pa e bërë Bashkimin Evropian këtu, shprehet zëvendës kryeministri Bujar Osmani. Sekretariati për Çështje Evropiane në bashkëpunim edhe me komunën e Tetovës tenton të promovon këtë projekt rëndësishëm të shpalljes së malit Shar në park nacional. Dhe është mirë që po koincidon fakt edhe me datat për fillimin e bisedimeve me Bashkimin Evropian. Kryetaria e komunës së Tetovës Teuta Arifi theksoi se shpallja e malit Shar si park nacional ka rëndësi etike për banorët e kësaj zone. Mendoj se duke pasur parasysh faktin që në anën e Kosovës ky proces është avancuar mjaft, ka një logjik shumë të fuqishme që edhe kjo pjesë, domethënë të bashkangjitet pikërisht këtij standardi, i cili do të mundësonte mbrojtje më të madhe të mundësive natyrore të cilat ne i kemi njërën prej pasurive më të mëdha. Sipas Ministrisë së Mjedisit Jetësor dhe Planifikimit Hapësinor, në Maqedoninë e Veriut, rreth 9% e ambientit është e mbrojtur në aspektin e biodiverzitetit. Tirana Film Festival vjen me edicionin e saj të 17. Në ekranin e madh do të transmetohen mbi 200 filma, një pjesë të cilëve të vlerësuar me çmime të rëndësishme. 32 años me ha costado reconciliarme con esta película. Nga data 23 deri në 29 shtator, Tirana i dedikohet filmit. Tirana Film Festival sjell në këtë edicion të 17 në ekranin e madh 200 filma, disa prej tyre fitues në festivale të kategorisë A. Kemi program me filma special, që për të përmendur është filmi i fundit i Almodovar, filmi i fundit i Yorgos Lanthimos, e mbyllim me një nga prodhimet e fundit shqiptare, me filmin Open Door. Po babit si do i dalësh përpara? Do gjej një gjë. Programi retrospektiv është ajo çka do të sjellë çifti Ali Asgari dhe Farnosh Samadi, të dy antar të Akademisë së Artit të Shkencës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kemi të ftuar dy antar të Akademisë së Artit dhe Shkencës SHBA, që është Ali Asgari me Farnosh Samadin, do të mbajnë një masterclass që do të ndajnë me të interesuarit të gjithë eksperiencën e tyre si kanë arritur nga Irani të çajnë në këtë botë të vështirë kinematografike. Kinema Millennium dhe Agimi do të jenë mikpritëse të eventit më të rëndësishëm kinematografik për një javë. Dhe në fund do të flasim për modën. Koleksionet pranverë 2020 kanë rikthyer tendencat e xhunglës, por në javën e modës në Milano, ajo që ka marrë vëmendjen e plot ka qenë Jennifer Lopez. E kishte veshur në vitin 2000 në ceremoninë e çmimeve Grammy dhe e ka risjellë sërish në shtëpinë e tij fustanin ikon, i njohur si Jungle Dress, vetë ajo, diva e muzikës pop Jennifer Lopez. Publiku i pranishëm shpërtheu në duar trokitje në pasarelen e Versaces në javën e modës në Milano nga kalimi këngëtares, trupi së cilës duket njësoj si 19 vite më parë. Dhe kështu si Lopez, e lirë, vendosur e sigurt në vetvete, paraqitet figura e femrës në koleksionet pranverë 2020. Dominojnë motivacionet e natyrës së egër dhe të ashtu quajturat animalier, por kësaj radhe të ndërthurura edhe në ngjyra shumë të forta. Kemi mbritur në fund të këtij edicioni informativ. Faleminderit që na ndoqët.